një sekond, Zoja Bekteshi, ju ju kanë vënë fletrufe? Po, unë e kam historit gjatë fletrufen që disi e kam shpeguar dhe të librimi parë. Tani në distancë kohë... Duket një absurd i madh. Jo, absurd, po e po, po. Ta tregojnë qik historinë. Unë i studionë në fizikë speciale dhe një shoqe e klasës nxënëse Petroninit, që ishte me pozit në organizatën e Rinis, më thot Vera, organizata e inxinjeris, e inxinjeris elektrike, që ishin dhe ata që të gjithë, bashkëkohës të mitë në të njëtën një paralele në gjimnazë. Do të vërë një fletrufe, po unë do t'ju themë që mos bëjnë shakarat të tila. Që në të pëdalluj që i thash, unë da to na duen ta një fletrufet. Po mirë me thua i thash. Po. Të nese me del fletrufeja. Po për qëfar të kritikonin? Fletrufeja për pamjen e jashme. Po si për pamjen? Si evropiane. Një shakë yta ka bërë ngusht. Pa e di, ma e di. Nuk do themë kush ma ka bërë. Por qëfar të oshin? Do themë, ja ta themë unë. Ja, kjo ka qënë pamja ime, pse kjo fotografia është shkurtuar këtu, se është ndryshe fotografia originale. Po? Jo, unë jam shumë me e hollë. Po, edhe së në gjëse, është qështja ekranit. Nese, do me dhe në ditën që unë kam shkuar në fakultet, viti 3, kam qënë me këtë fustan, ka në një tepri me këto flokë. A i me atët për me normën e komunizmit? Po pra. Duk është si priftresh katolike me atë dhe mund të haje fletrufem, po e po, mund të haje dhe më shumë. A ka një gjekje nuk do të tregoja, ja. Se? Shumica ishën ata që i kishtë refuzuar kjo, se kjo ishte efemër në nivellet lartë. E kishin gjelozi? Refuzi, marë qarë gjelozi. E kishin gjelozi ata që i refuzonte? Ajo që i refuzonte, s'kjo e të gjelozi? Akmarja. Sepse ajo nuk ju avarte dhe ishte më e bukura klasës. Histori tipike dhe ajo që do ndjekim brapa. Dhe rego, pa mojnë të avash me këtë se e ka turp të thot. Nuk është ka që thjesht. Do me thënë mund tjetë një element. Pamja ime pra ishte pamja ime evropiane. Flok të verda, e gjatë, e olë, po për të shkurtra si kisha, ja ka që kisha. Pra nuk i kisha asë shkurtra, asë gjatë, asë gjatë, normal, normal, bile këtë fustane kam që për vetë. Dhe sa ditë ndë 4 muaj e gjysëm. Po pëse një, nuk ishte një, ma kështë e tësa. Me qindra. Me qindra. Pëse në basë fletrufes parë filluan... Prit, këtë duat të shpjegor. Po? Atere, unë nuk e mendoj këshu. E mendoj që kishte një porosi për të bërë të fletrufe, po këta njërzit u gëzuan që ju erdi mundësia për të bërë. A, këshu me porosi. Kishte elementët smirës, gjelozis njërzore... Aty nuk ishte fjallë shumë të themi të theksuar, unë se mbaj mëndë dhe gabova që s'mora një shok telefon, ti thosha që arthuesh. Po? Ta i është këshu si manuali, mbaj mëndë të tëra. Edhe shokja që i tha, që më tha vetë të të bëhet edhe që do ndëry, të nesë me në vë dhe ajo, fletrufe. E vuri dhe ajo vetë? E vuri dhe këtu e kuptova që ajo, si do që tjetë puna, njeri ju nuk është aqikë.